Tani, nëse kam regjia të më njoftoj në një lidhje direkte, zonja Beatriz Pista Demiri. Përshëndetje, zonja Pista. Përshëndetje. Ju faleminderit që jeni sot pjesë a 23. Faleminderit edhe juve. Zonja Pista, në qershor të këtij vitit bën 7 vite nga vrasja e vllajit tuaj. Pas një, faktikisht për një publik të ri në moshë të cilët nuk e dinë edhe shumë mirë ndoshta rastin, a mund të na tregoni se për çfarë është fjala më konkretisht? Çfarë kishte ndodhur me 15 qershor të vitit 2014? Po, parafërsisht, mediat e kanë përtjet, po sa i përket asaj ju e veç edhe thatë, këtë vit, pikërisht me mes natës 14 dhe 15 qershorit, a ka është ka ndohë kjo vrasje tragjedike, dhe më thonë, edhe e ndë mbetet enigmatike për drejtsinë e Kosovës. Bën 7 vite të plota dhe nuk ka ende asë një zhvillim. Zonja Pista, në një intervistë disa vite më parë, keni thënë se nuk po intervistohen njerëzit e profilit të lartë. Çfarë nuk kuptoni ju me këtë? Për kë e keni pasur fjalën? Po, nëse në fillim, nëse veç ata që i kanë përcjellë, siç e thatë edhe ju, fillim, se para 7 viteve, prokurorja e rastit atëherë ka qenë zonja Bakia, e cila pastaj është suspenduar, rasti ka kalu tek prokurorja Liukaj. Në fillim muajt e parë edhe i keni deklaratët e atyre që vetë ta kanë deklaru që janë shumë afër zbardhjes. Ka thënë mas dy javësh, mas një muaj, mas dy muaj, pastaj mas diku dy vitet e para është dukur pak të neve në si familjar ose që na japshin informacione se mërshin dëshmi të shumë ta kemi mendu që punojnë intensivisht. Edhe kemi shpresuar se për mes dëshmive diçka do të gjindet. Mirë po, vetë ata kanë deklaru që kjo vrasje për ata, për hetusit tanë, vendor, për drejtsin tonë, për delë që tjetë një kafshat e male, shumë enigmatike. Edhe kanë hetuar në tre pista. Ajo që i kam thënë, që nuk po intervistohen njërë të profilve të larta, është janë bazuar në atë, sepse Elvisi, si që dijet, ka aty e keni ju me siguri, keni marrë gjitha dhënat, a i ka pas, dhe më thonë, hetimet janë darë në tre pista, që nga fillimi. Dhe më thonë, ka qenë, e ka pas një post kyç, me njerë pas kryeshefit ekzekutiv të PTK Vala. Pas taj ka qenë këshilta në Ministrinë e Mërqenjes Sociale, po ashtu edhe ka qenë aksionar i një biznesi privat të në Rovac. Dhe më thonë, së vitet e fundit, ka marrë pjesë edhe në politikë, në përgjedhjet lokale dhe në punë deri 4 ditë pas para certifikimit të rezultateve është pranë. Po për kë keni pasur zonja Pista, për kë keni pasur fjalën më konkretisht nëse mund na tregoni dhe a ka ndryshuar mendimi juaj nga ajo deklaratë çfarë keni thënë edhe vite më parë? Kush është ai profil i lartë ose nëse janë edhe në shumës? Ana, unë siguri këtu nuk është kjo me këqyr se cili prej çfarë do prizmi mas 7 viteve edhe stopohet diçka mas 2 vite sepse 4 vitet e fundit as nuk e kemi marr asnjë rresht asnjë thirrje prej hetuesve edhe hetuesit janë ndëruar do të thoni kanë dërguar në për departamente të tjera nuk kemi marr rasti as stopuar do të thonë kjo lë me dyshu që dikujt apo disave ashtu është po i pengon, dikush po e blokon, dikujt nuk i konvenon. Sa për profilet të larta, kom pas fjallën dhere të kolegë politikës, kolegë postës, tash, ata janë ndru, pozicionet janë ndru, qeverit janë ndru, janë 7 vite në pytje. Mirë, po pse mos mi marrë dhe ata me cilën ka bashkëpunuar, do shta nuk po e thajmë, në asë nuk po prejudikoj diçka. Mirë, po, se cili kishë kontribu ndoshta, ndoshta kishë kontribu, për me zgjellë diçka me gjithë do një informacion që do t'i qonë të paku që ata të vinë, qka është ma është gënjysë është që para 4 viteve, kur kemi qenë me pysë, zakonisht ata nuk në japi shumë informacione me atë se familja nuk duhet të dinë shumë për shkak të mos pengimit të procesit e timëve.
Mirë po, ajo që është që në kanë planuar vetë hetusit e departamentit të krimeve të rënda që ende nuk e kanë gjetur asë motivi. Po, a janë interesuar ndoshta dhe bashkëpartiakët e partisë së ti, do më thonë nga PDK-ja, për ta zbuluar këtë rast? Unë ju kam drejtuar aty me letër hapur, është edhe në media. Është, a letër hapur ka qenë media me njerë, do më thonë mas dikund një muaj, sepse ata deklaruan që këtë vrasje nuk do të alajnë tek ashtu, që të të zbardhin sa më shpejt. Kur e pam që nuk dole ashtu, unë i dërgova letër hapur që atëherë ka qenë kryeministri në largim, kryeministri tha që ka qenë atë ko, masi Elvisi edhe ka qenë kandidati e atyre për deputet, ju kam lutur haptas me letër hapur ka qenë është për cilu në përgjitha medjeve që spaku të ushtrohet vullneti politikë. Na e dim, se cilë na e dim që i pushtetet qa që dim që janë të ndara, mirë po, në Kosovë, nuk besoj, se kur do në të ushtrohet, vullneti politik, ndoshta dhe jam e sigur që lënda do të kishte ecur për para, mirë po, nuk është tregu vullnet, nuk kam hasur në vullnet politik. Dhe me thënë, ka munguar kë vullnet politik, po thoni ju? Si mbas mendimin tim, po, sepse edhe pare, përveç Elvisit që ka qenë, unë kam qenë këshiltare 10 vite këtu, pjesë e PDK-s. Pastaj jam munduar që kam qenë edhe kandidate për deputete, kam menduar që së paku nga prej së afërmi me ushtru ndikimin politik për këto vrasjet, ma konkretisht për vrasjen e Elvisit. Mirë po atëherë në atë kohë mediat edhe keq interpretuar, sepse ma më veshë në të rolin e etusis, po ka qenë këtë shka tjetër, në pyte ata nuk do të hynë ato qështje. Ajo shka është më zhgënjyse, është që 4 vitet e fundit, nuk jemi asë një lajmë, nuk kemi asë të një përgjigje, si familjarë, nëse shkojmë edhe pysim, në thonë që jo, rasti kam betur aty ku ka qenë, nuk ka asë një zhvillim, nuk kanë prova, nuk ka dëshpitar, nuk kanë në cilën pistë më orientu, si që e përmende edhe më herët, nuk e kanë asë motivin e vrasjes. Po ju si familje, zonja Pisa, a keni ndoshta ndonjë informacion se kush mund të jetë vrasësi apo vrasërësit e Elvis Pistës? Aja që mund me konkludu na si familje, nëjse tash mund dhemi me diqka, sepse në këtë rast ne si familjar mund dhemi qenë edhe emocional, a mirë po se cili njeri me e këqyrë nga cila do perspektiv, kishtë me thonë që kjo vrasje ka qenë e organizuar shumë mirë. Te për mirë. Dhe me thonë, me siguri që atë natë, aja është bërë me shumë pregaditje, nuk ka mundu të kashtu, nuk ka qenë Elvisi vetëm aty, ka qenë duke festuar ditë linjën bashorte, si që dhe është raportu. Bashorte ka qenë 7 zanë atë ko, ka qenë edhe me shoqëri, nuk ka qenë veç vetëm, kanë qenë diku 5-6 veta, është qelluar vetëm bi Elvisin, me arme shurluës, por edhe shurluësi dhe arme pa shurluësi dhe gjohën për ata që kanë vesh, atë që që mujë me thonë. Zonja Pisa... Si pa konkludimit të tonë, pasi familjarë po mendoj. Pa keni ndoshta shpresë ju si familje se kyra së rasti vllaut tuaj do të zbardhet një ditë? Ka jam munduar, mas pare, kur nuk ka hecur lënda, para 4 vitve jam munduar që lëndën të transferoj në prokurorinë e Gjakovës, prej prokurorisë Gjakovës, dhe më thomë se që naj, si komunë e Rauvecit, jemi në prokurorinë themelore të Gjakovës, edhe hetusit e rastit të krimeve të rënda zakonisht i kanë që gjitha ato të dhëna dhe që ka i kanë mbledhur dosjet, kanë ndërgu në Gjakovë. Kam qenë dhe kam biseduar mas suspendimit të zonjës Bakia, kure kam marrë rastin zotëri Ali Ukaj, edhe atje kam qenë, jam munduar që lëndën të transferojmë në Prishtinë, ndoshta kemë mendu si familje që do të ketë ndoshta, do të jetë ma serioze, ose do të ketë ma shumë përparësi diqka, mirë po edhe prokurori nuk në dha shenja që në Prishtinë mund diqka të nëndimojnë më te përse ata. Qka është me e keqja, prokurori Ukaj tha që nuk e përjashtoj mundësin që kjo vrasje mund të mos zbulohet kur. Kjo është edhe ma zhgënjyse.
Atëherë zonja Pisa, po mendoni se ndoshta transferimi i lëndës së vrasjes së vllaut tuaj në gjykatë tjetër të komunave tjera ndoshta do të zbardhet dhe ju të stagnoj të themi në këtë fazë të cilën është dhe nuk po procedon tutje? Apo ndoshta edhe në gjykatë ndërkombëtare, a keni menduar ndonjë zgjidhje tjetër? Po, kemi menduar, por procedura është ashtu si kemi konsultuar me avokatin, e kemi marrë një avokat, sepse normal që çështjet ligjore duhet të konsultohet me ekspertët ligjor, që së pari duhet të bëhet transferimi të lejohet nga Prokuroria Themelore Gjakovës të kalojnë atë të Prishtinës, e pastaj të procedohet më tutje. Atëherë, zonja Pisa, ju faleminderit shumë që ishit sot pjesë e A23 dhe që na dha gjitha këto informacione.